Me keqardhje më duhet të bëj me dije se dy nga antarët e ekipazhit, kapiten Florian Deliaj dhe Toger Donald Hoxha, kanë humbur jetën. Personi i tretë i ekipazhit, ushtari i dytë Gerald Baramuça, po trajtohet në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ku fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut. Për cilësim ngushëllimet tona më të ndjera për familjet e të rënë në krye të detyrës, ndërkohë që i urojmë shërim të shpejtë të plagosurit. Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm, në mënyrë të menjëhershme, kanë angazhuar të gjithë burimet në dispozicion për të hedhur dritë mbi rrethanat në të cilat ka ndodhur ky aksident tragjik. Helikopteri i tipit EC-145 është futur në përdorim të forcave të armatosura në nëntor të vitit kaluar. Itinerari i fluturimit të këtij helikopteri ishte brenda trajektores itinerarit të miratuar gjatë një stërvitje fluturimi rutin, ose si e quajmë ne, udhtim përnjohje, pasi ky helikopter shërbente për operacionet e kërkim shpëtimit.